Sot u raportua në ÇKUK për vdekjen e personit të dytë si pasojë e aksidentit që ndodhi me 12 kurrik në zhurmë të Prizrenit mes një kamioni dhe një veturie. Ditën kritike vdiq njëri nga pasagjerët e veturës, ndërsa dje ka humbur jetën në ÇKUK edhe shoferi. Burime nga emergjenca bëjnë me dije se bëhet fjalë për Recep Sherifi, 59 vjeçar, i cili nuk mund të bëjë ballë plagëve që mori para një muaji. Ai u dërguar në këtë qendër për trajtim mjekësor dhe që nga ajo ditë ka qenë në gjendje të rëndë. Aksidenti dyshohet se u shkaktua nga shoferi i kamionit të Bashkim Krasniqi, 37 vjeçar, i cili është arrestuar në vendin e ngjarjes. Sipas informacioneve të para, deri tek aksidenti ka ardhur pasi shoferi i kamionit ka goditur veturën ndërsa po kthehej në të majtë të vendit quajtur Kepi i Zylës.